gazetari Haris Ademi dhe kameramani Bardh Stubla, me të cilët do të lidhemi direkt. Atër Haris, për shëndetje, nëse po më dëgjon, a mund të na informoni se prej cilit vend jeni duke realizuar lidhjen tani? Faleminderit, ju flasim nga pjesa tjetër e kufirit në rripin e Gazës. Aktualisht jemi në Tel Aviv, në qytetin izraelit, ku kemi ardhur që disa ditë për të parë nga afër zhvillimet e luftës mes shtetit e Izraelit dhe grupit Hamas, që për një pjesë të madhe të botës është cilësuar dhe emruar si grup terrorist, e që është në ditën e 67 të luftës që nga sulmi i 7 tetorit, kur grupet armatosra të Hamasit kanë hyrë brenda kufirit të Izraelit dhe kanë dëmtuar shumë shtëpi dhe kanë vrarë mbi 1200 persona. Ne gjatë këtyre ditve kemi biseduar me përfaqësues ushtarak të ushtrisë dhe jemi non-stop në mbështetje logjistike të Ministrisë së Punëve të Jashtme të Izraelit. Kemi vizituar nga afër zonat e dëmtuara në kufi me rripin e Gazës. Njëra prej fshatrave që njihet si kibuc është komunitet izraelit që jeton dhe quhet Sheri. Dje kemi qenë dhe kemi parë nga afër të gjitha dëmet që janë shkaktuar më datën 7 tetor dhe pastaj të gjitha luftimet që kanë ndodhur që nga ajo dit. Kemi marrë intervista ekskluzive cilat do të transmituan pasaj lidhje e direkte, e ku shfaqet dëshmia e dorës së pare një prej banorve të atyshëm që nga data 7-tetor tashmë endet me armë në dore, po ashtu kemi edhe arsyetimin ose shpjegimin e një zëdhënësi të ushtrisë izraelite lidhur me ofanzivat ushtarake që aktualisht ushtria është duke i bërë në rripin e Gazës. Qëllimi kryesor i shtetit të Izraelit është që kjo luftë nuk do të përfundoj derisa të shkatrohet grupi Hamas dhe të mos ketë më rrezik të përndonjë një sulm të ri që mund përsëritet si ai i 7 tetorit, që është një prej sulmeve më tragjike sipas përfaqësuesve të shtetit Izraelit, që prej luftës së dytë botërore. Po ashtu që jemi takuar edhe me përfaqësues të spitaleve të ndryshme që presin ushtarë të lënduar, e po ashtu edhe persona civil që janë plagosur nga sulmet, e të cilët shumë doktor prej tyre kanë treguar se kanë shërbyer edhe në Kosovë gjatë luftës vitit 1999, dhe do të sjellim me radhë rrëfimet e tyre në edicionet e ardhshme, por për tani kemi dy intervista ekskluzive me njërin prej zëdhënësve të ushtrisë së Izraelit dhe një ushtaraku në kibucin Sheri që është në kufi me rripin e Gazës. Ju ftojmë të ndiqni ato tani.